Në të parën erë në ekzistencën 76 vjeçare, presidencën e Këshillit të Sigurimit në Organizatën e Kombeve të Bashkuara do ta ketë Shqipëria. Për një muaj nisur nga 1 qershori, organi më i rëndësishëm në ruajtjen e paqes dhe sigurisë mes kombeve do të kryesohet nga vendi ynë. Kjo detyrë i vjen Shqipërisë një kohë kur paqja është e kërcënuar nga konflikti disa mujor që po zhvillohet mes Ukrainës dhe Rusisë. Në mesazhin e tij nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryeministri Edi Rama thekson se vendi ynë mbetet i angazhuar te forcimi i drejtësisë dhe sigurisë. There is no greater value than the UN. Drejtësia dhe paqja ecin krah për krah dhe Shqipëria mbetet plotësisht e angazhuar në këtë drejtim. Në Europë, plagët e luftrave që pasuan shpërbërjen e ish Jugosllavisë, sidomos në Kosovë, janë ende të hapura. Po bëjmë gjithçka mundemi për të ecur përpara pa e harruar të shkuarën, por duke u angazhuar për ndërtimin e një të ardhmeje të përbashkët në paqe. Lufta e Rusisë në Ukrainë ka sfiduar sigurinë evropiane dhe ka tronditur rendin botëror bazuar në rregulla. Ne nuk mundemi e nuk duhet mësohemi me pandëshkueshmërinë. Me vëmendje të rëndësia e drejtësisë ndërkombëtare, diskutimi i parë që do të drejtohet nga kryeministri Edi Rama është një debat i hapur i nivelit të lartë mbi këtë çështje, si pasojë edhe të agresionit rus ndaj Ukrainës. Është urgjente të veprojmë tani për viktimat e panumërta të konflikteve të pakuptimta, por edhe për ne, të gjithë, për ato çka besojmë, për ato çka na bën bashkë, për të mbrojtur ligjin, për të ruajtur veprimin shumë palësh. Ngjarje e parë përfaqësuese e Shqipërisë në presidencën e saj të parë të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, që do të kemë nderin të kryesojmë më 2 qershor, i kushtohet forcimit të llogaridhënies dhe drejtësisë për shkeljet e rënda të së drejtës ndërkombëtare. Deri në fund të qershorit, Shqipëria do të mbajë disa debate me temë gruaja, paqja, siguria apo bashkëpunimi i OKB-s me organizatat rajonale në situata konfliktesh, ku të ftuar do të jenë edhe drejtues të Bashkimit Evropian. Para përfundimit të mandatit 2 vjeçar si antare e përkohshme, vendi ynë do të arrimar presidencën e Këshillit të Sigurimit në Kombet e Bashkuara edhe në tetorin e vitit të ardhshëm.